오늘 다시 뒤 앞으로 해. Nëse do t'jeni gati, do të thot për 5 minuta ne do të fillojmë. Pastaj vetë si paralajmërim, mbas performancës së këtyre artistëve që i përmendëm, do të jetë shfaqja nga Teatri Kombëtar, Karrigat e UNESCO-s, në regji të Astrid Pytyqit, po në amfiteatrin poshtë, në skenën poshtë që e kemi, në amfiteatër. Aty do të luhet kjo shfaqje. Pastaj, pas kësaj, do të kemi, po i kisha lutë, do të tash dialogojnë shumë mirë tradita me modernën, edhe mund t'jenë edhe fëmijë prezent. Po ju lutem shumë, mas kësaj performance, kur fillon shfaqja, duhet largohen fëmijët e vegjël në hapësira tjera, sepse shfaqja nuk është për fëmijë, është për të rritur. Edhe mund të ketë skena që nuk janë të bukura për fëmijët. Faleminderit. Do të kemi mundësi që fëmijët kanë anëni hapësirë, janë disa kosha të vogël ku mund të luajnë, po njëni prej prindve me qenë prezent, normal, mos më lënë vetë. Po besoj që do të kaloni një natë shumë të mirë, do të kemi edhe dy filma dokumentar, cilët do t'ju prezantojmë pak më vonë. Dhe pastaj si gjithnjë Etnoneja me DJ Robin. Shumë shpejt do të fillojmë, faleminderit që keni ardhur dhe për ata që do të vinë, mirë se vini. Shtëpia është e Zotit dhe e mysafirit. Faleminderit shoqer, po dukesh shumë bukur me këtë veshje tradicionale. Dialog me traditën dhe modernën. Dialog me traditën dhe modernën. Kjo është moderne, kjo është tradita, kjo është moderne dhe traditë. U munova dhonë me kombinu diçka si Liburni, nuk e di, ako më rritë. Deshta, mi u falenderu gjithë dhe që keni ardhë. Vish do është pak një hyrje me abo. Këtë dite kema kogja speciale edhe në si muzicient, po përves si muzicient që po njoftohu me, do me thonë, maestrën Bajram Bajon, këtu takohen edhe disa instrumentet ndryshme, veçanërisht, do me thonë, sharkia e Kosovës, cilën maestrën do të performoj, edhe këtu pari e keni qëtë instrument që është i shtrim, këtë quhet okto, është instrumenti i parë i shpikun shekullin 21 i Kosovës. Këto e këmë shpikun në vitin 2010, që Galdoni, studenti për jo të regon. Në këtë instrument, paka shumë krejt instrumentet me tela që eksistojnë, mujnë më përfurë. Do me thonë prej instrumenteve të përëndimit deri të Balkanit e deri të Libjes. Këto mujnë a me reproduku, me shifteli, me shaki, me krejt. Na do të mundohemi në njërën tonë modestne me e për cilë punën madhështore të zëtërit Bajram, shpesoj që do t'ju përqenë. Faleminderit. Ой, кижо мор, жигю, ай,
kohen me vak e gir kohen. Yeah.
do i shkon Një durni si muja zonë e po viva E masu i qërshar halin i loj kirdon E nuk je rinjës po me njët Thank you.
tuaja vani. E bashkëshove e po jo pasaj, i sholla mrapa një kanë me në rak. Halilin muja shka gjerëthon, e krate plumit zuti me tjelon. E mjeri posi halil nuk të rshojt, lashtu me tajtë muja i gjerëthon. Fëtë për fëtë shpirtin të bëllon. Ahajt pas të shërës të rëfloza, për zjerën të ujë për këfoza. E për tata për në koti gjukin të bidon. E një do t'i në bërë me tonë ki bidon. E për t'i janë të frenin me jam let. E do për t'i janë si që i ki me prek. Për të ashtë për qile pisko ki me bon. E mërë ka dole shkive ki me thon. E po vati në shi jam me si majnë. Kuj hake në marë për zotit të manë. E ka kuj të njërë që që e ku me valë. E unë një mirë dhuj se duhe në në medanë. E të ka një që i gëllë për më në medanë. E shta qa hiva të rutanë kanë me valë. E në kota lirë dhe gjollë me tonë në tonë. E ka ku në rrugë dhe dhe vjenë mas me nalë. E me shkuru rrugë dhe në nërë të pasanë. Në të më e sotë të jushtë i që i ka marë. Se kur me në kule flokur në kanë falë. E rëmë të tullë të pritë të piskatë. E pasi mujë të lukë të një petanë. E dhe në hërkone e posi një këmjanë. E shumë se të mdoj më të lukë u ka vanë. E prej matë kote dhe rëndërin matë kumëtën. Dhe mjerë një tjollë për e halilë një kjerëson. Dhe një helpi
bazon. 20-30 ma janë lajqu janë gon. E tonat lorve dhe shpini u kanë ra. E për gladushe rrugë dhe kanë mon. E vladni nga gladushe a vilkur janë gon. E fon mushtu ku ja ko ka gon. E ju kanë rasmi që po dojnë me zon. Të vlajnë po më dret. E për nuk dike, akstoj ja i ka vec. E vej pej modur nisi po më dret. E ku e vlo, halin po më dhet. E pa je gjollë, mos në ka je dik. E arko gjollë, ta shpetok pak ma shpet. Po ku të pakor, halin vlo i kirshton. Nuk kanë rasat që të modur me zon. Një ka zonin kur për në gërmit, si kur vaj për dhose gjërgën. Një dhja ka njësër në leti në dy baj, e mi gjatë talër e mirë unë e kërson. E si tarbozi gjodhër të kokon. E për në sretë gërën e zonë për në ban. E si tjemë për e tonë e kërson. Nga tute sa vit kur janë gon. E për të rion të rekështi ku kanë dat. A është të ndërthurër e tuta një sabon. E shkove turkur e përndi ku kanë gon. Njome se ne pakryj e kanë gjon. E dhe njomin jesire e kanë zon. Dhe shumë e bukur vet janë gon. E pa gjullu t'i vdozen me timon. E kur ka zëti duhetit për zëti e vratë. E që shtu zëvoj në tje nuk jem zonë. E pas me kumërë në shtas keshë zonë. E shtu koni që shtu me këtënjo. Po prej shahira që shtu me këngu. E që shka jemi rahmet të përshu. E mi që vlodhe në shtakat që kjo vajtimu. Thank you.